Të dashur nxënës, të nderuar prindër dhe mësues, dhe pak orë na ndajnë nga viti i ri 2026 dhe desha të shpërndaja një urim për të gjithë ju. Të dashur nxënës, nga ky vit që vjen, unë besoj se ju do të jeni me ekselencë se viti që kaloi. Do të jeni më pranë shkollës, më pranë librit, më pranë prindërve tuaj, më pranë mësuesve. Të nderuar mësues, unë besoj dhe jam besimplotë që puna juaj gjatë vitit 2026 do të jetë edhe më e mirë, do të jeni më këmbëngulës për t'ju ngulitur nxënësve ato që ata duhet të ndjekin në të ardhmen e tyre. Të dashur prindër, nga ju kërkoj që të jeni pranë shkollës, pranë fëmijëve tuaj, pranë bankës ku ai ulet, në mënyrë që të gjithë të tre bashkë, nxënës, mësues, prindër, të arrijmë një rezultat sa më të mirë, që shoqëria jonë të ecë përpara, që të gjithë jemi qytetarë devotshëm të Shqipërisë.